Grupet e interesit fitojnë betejën e parë me Ministrinë e Arsimit pas një vale kundështish kundër Projektlighit për Arsimin parauniversitar. Kjo e fundit ka rikthyer rolin e bordeve të pavarura në përzgjedhjen dhe largimin e mësuesve. Në Projektlighit parashikohet që të drejtën e emërimit të mësuesve ta kishin vetëm drejtorët me udhëzim të ministrit. Grupet e interesit e konsideruan këtë ndërhyrje jo demokratike dhe në të gjitha seancat dëgjimore të Komisionit të Edukimit ku kanë marrë pjesë se kanë kundështuar fort. Dy ishin kërkesat, përfshirja e prindërve dhe Komisioni i Vlerësimit. Kemi reflektuar përsëri emërimi i mësuesit në institucionet arsimore zgjidhet me konkurim të hapur, duke marrë pjesë përfaqësues jo kryetari i bordit, por përfaqësues nga bordi dhe përfaqësues nga këshilli i prindërve. Ndërsa një tjetër pikë që është kundërshtuar është dhe heqja e alter tekstit, pra unifikimi i tyre. Ministria për këtë çështje nuk ndryshon qendrim, edhe pse edhe të ftuarit e seancës së sotme, dekan dhe përfaqësues të organizatave të ndryshme kanë kërkuar që teksti alternativ të mos hiqet, por vetëm të kufizohet nga 2 deri në 3 modele. Ndoshta matematika dhe ambetarja duhet të jenë unike. Duke kaluar nga vitin vit, ka fleksibilitet që mund të bëhen deri në 2 ose 3. Për vendin dhe tekstet që na duhet. Realisht, ligji i vjetër është ligj për një shoqëri më zhvilluar, se sa jemi ne sot aktualisht. Në një kohë që në Komisionin e Edukimit po diskutoheshin ndryshimet në Projektlighin e Arsimit parauniversitar, studentë dhe pedagog po protestonin jashtë dyerve të kuvendit. Ata kundështojnë Projektlighin e Arsimit të lartë, i cili sipas tyre shkel lirinë akademike dhe rrit tarifat e studimit për ta në një kohë që kushtet në auditor dhe konvikte nuk justifikojnë rritjen e tyre. Studentët kanë kërkuar që deputetët të mos e kalojnë për miratim draftin e Arsimit të lartë.